Kur kam mbetur edhe pak konga në atë finale e Miss dhe Mister Durrës 2019, konkurentët në këtë kompeticion bukurie shprehen se janë mbërthyer nga emocionet e shumta, por tashmë ata janë gati të japin më të mirën në natën finale, e cila do të jetë më 23 shkurt. Pjesëmarrja për herë të parë në një eveniment të tillë bukurie ka rritur edhe më shumë emocionet. Një pjesë e mirë e tyre janë për herë të parë në një eveniment të tillë bukurie. Këta të fundit, mbi të gjitha, kërkojnë edhe mbështetjen e plotë të publikut dursak në këtë eksperiencë të veçantë. Për mua është hera ime e parë që konkuroj në një event bukurie. Sigurisht që momentin kur u përzgjodha e përjetova me shumë emocione. Dëshira ime është të marr sigurisht një çmim, si çdo vajzë tjetër që ka ardhur këtu për të konkuruar, por gjithsesi jam shumë e kënaqur nga shoqëria që krijova këtu, nga për zemërsia që mësuesja na ka trajtuar për gjatë gjithë periudhës që provat kanë zgjatur dhe dëruaj kujtime të bukura nga ky event. Sigurisht emocioni ishte ndjenja e parë që përjetova kur mora lajmin që u përzgjodha tek Miss dhe Mister Durrës 2019 dhe mendoj që Miss dhe Mister Durrës do gjithmonë një nga përvojat e mia më të bukura që të kem kaluar gjatë jetës time, por gjithashtu mendoj se është një derë e hapur për jo vetëm për mua, por për gjithë shokët dhe shoqtë e mia që kam krijuar këtu te Missi. Një derë e hapur për të ardhmen. Është privilegj i madh që marrim pjesë në Miss Durrësi dhe të përzihemi nga qindra konkurrent të arrim këtu ku jemi. Dëshira ime, sikurse çdo konkurrent, është që të fitojmë një çmim, por pavarësisht gjithçkaje, jemi shumë të lumtur që kemi arritur këtu, njohim miq të rinj dhe kjo është fitoria më e madhe. Them drejtën, emocionet vazhdojnë si herën e parë kur mora lajmin që u përzgjodha për të qenë pjesë e këtij kompeticioni, edhe normalisht edhe provat po shkojnë më së miri, këtu jemi gjithë bashkë mbështetim njëri tjetrin, por gjithashtu edhe zyshmëzejeni që na ka qëndruar pranë gjithë këto kohë. Për mua është një ndër eksperiencat më të bukura mund të them të pjesës së jetës ime. Nuk është hera e parë që unë marr pjesë, kam qenë edhe tek Miss Turizmi 2018 ku shpalla me çmimin Miss Fotogenia. Këtu jemi një familje e madhe edhe ndihemi ngrohtë, po. E ndërkohë që ky kompeticion bukurie nuk ka qenë as pak i lehtë për organizatoren Muzejen Konduri, e cila tregon se është bërë një punë kolosale për përzgjedhjen e më të mirëve. Këto janë konkurentët e eventit Miss dhe Mister Durrësi që kanë ardhur me mbështetjen e produksionit dhe duke mbështetur edhe njëri tjetri për të prekur një ëndër. Dhe këto kërkojnë që edhe qytetarët, familjarët, të gjithë t'i ndjekin, t'i motivojnë, sepse ëndrat e tyre ose eksperienca e këtij eventi do të jetë piktura më e bukur në zemrat e tyre. Konduri shprehet se në natën finale, ku do të shpallen më të bukurit e qytetit të Durrësit për vitin 2019, nuk do të mungojnë emra të mëdhenj të botës së spektaklit, si edhe këngëtarë të spikatur e mjaft të talentuar, të cilët do të performojnë live gjatë këtij eventi. Për ta bërë më të plot këtë event, ne kemi marrë dhe personalitete, jo vetëm në juri, por edhe tek elementet që do të përshëndesin këtë event, që janë këngëtarë me zë më të njohurit në vend, siç është Casey Tola, Olta Boka, Erik Loshi, Mateus Froku, të cilët do jenë një kuror e bukur për relaksin e qytetarëve që do jenë pjesëmarrës. Ftohen të gjithë qytetarët të ndjekin nga afër kompeticionin më të madh të bukurisë, i cili për të 17-in vit radhazi përzgjedh me kujdes më të bukurën dhe të bukurin e qytetit bregdetar të Durrësit.